I bjet që ta thras. Kemi dhomë, edhe veti kotë. Sa sërës së pëdi i sa përdu. Kofshin qutë. Qutë të ja, kujdesor. Kofshin qutë. Ka merë vla unë i birë. Që të ka bojë sa. Sa i njëve, jala se pje i eshë. Kërë të marë gjë mërë. Djali shonkës Latina Band e me mamojt zhokin e nisja. Ani more qiko? Folit i qka, mama një zhokin. Sa e një rësha dhe lina sume e rëndashe dhe artiste mirë të. Ikon është, divë është për për Kosovën, divë është adhe lina. Kosh, adhe lina i smajlit. Po kongët e saj, ka ngelli sot e kësaj dite, po ngelli vepra e dikujt, është diçka. A e si dakord me mu? Qysh? Po ngelli vepra e dikujt, melje, edhe masterot viteve, a është diku që e i rodi që e kalon vepra dhe vetë? A di lina? Ja, ja se e një rëj. Ja se e një rëj. Po, po, diçka është, përdesh sa ka ngelli në 30 vite. A peti të usilë qa tema? Ju njës më kuptove, Adelina i smajli po fërë. Po që të të një mirë, o vla. Që pikoj i pole, ku, që pikoj i pole. O vla, të që se këtë mërë me veshët, më të vajtë të tasë. Adelina i smajli, për mu është divi, do fërë. Okej. A po që ka bo, me kërë që ka bo, mu Adelina, 30 vite pas, edhe në qërë për e talë, njëfti të korë, njëfti një shumë të jetë. Po jo, me qëfar të bërë.
Po jo, be vloha, që së bono me se nuk ka vecon të kjo? Po halë e burë të më se jem qu. Në mëj me... Se valoj, unë e të të bëri qef me hi, a? Se ki qef, ju t'i jep shorë të atë. Ha? Ti jep shorë të atë rënë brekë. Jo, bro, dhe shko. Kjo i pa të zhona, bro. Bro, ti kinë qena, ti zhona shumë. Që t'i shkë bi? Jo, Shumë të në rojë të me qëtë të mene. Wow, wow, wow.